Oh, Remzo, Remzo, haj medet, haj. Oh, hajr është nga që për të thëmë. Pasha katër qitobet e Allahit sabahin nuk kam i qelë. Qyre, pasha orë i mauni. Sabahin s'kam i qelë. Nuk ka NATO kjo, o Remzi. Po kush o? O, Serbia, vallahi, tokë në bonë. Po çfarë Serbia, po ç'po po çfarë Serbia NATO ja u qiu në unë në Aleanca Bashkuar e Evropës, o. Hemra, hemra. Më s'kesh, më s'jam ki jemër, ti kur që jesh nuk jemër. O, kalu, Hajrësh? Kush o? Sabiti. Sabiti. Sabit. Sabit. A je O, Sabit. A ka shkia, vëllau? Hajde, hajde, hajde. O, gjallë. Hajde, O, vallahi, kanë me na prej shkijet. Kadale, e kam një lajm. Ai, jau, O, mos kesh ta qi bota, Mos i bërë bre se gjuna ka rëshia të bre. Çka ka afrimi? O, veç kija shkraj me na prej, o, Mos Sabit. koj, mëre, mos koj, se më se mu ke bua si gërua edhe ti. Mos me kojtë, Po Remzi. je mëre burri 2 metra këty në hera Po çfarë burri që na nxofshin cirkullor kanë me na Po shty. çfarë cirkullori kërkur nuk po se me emën zotin me sa ba u bu. Çka ka afrimi? Ka rëshijet ka lujta, nuk me veç kjesh si budall. Oj, stop, Bura. stop. Kani veç pak. Serbia, Serbia po kapitullon sonte në aksham se e myti NATO bomba. E di, E kam myti. unë edhe pej pej lufte i kam informatat e di. I kesh informatat e Remze se djetë ka lyp Miloni dhe Dragoni. Jenon me listë të shpia. Po, Ka thonë, zotit. ka thonë ku e Remzia. Edhe Remze, tete që dushëm, po të luna. Jam të të lyp, amonit kufë shkon malat i kon masë merë. Remzi. Be me shpi. Allah hile be burr nashin, Allah hile që del, mos na lënë edhe por Po, zot. hajrë, veç ka dalë veç pak sa bet këtu, e kom një dy llove me ty. Sa bet këtu në në shkolla, kur mojsha fjalime në bashkësinë komunale që i ke liu atje që korriel, kërrë dhe rrësha aplauz dhe ishe mike shpisë them, që thash po thu dile rrima rruesha. Remze, me bo me zonë që të ty që sheshin të të lyp. Mu mysi me grome, shtëpije me krejt luna. A më ka lyp mu kush o Sabit? E ti nuk ishe listë. O Allah, i kanë më mpre. Jo vetëm sa bet. Hajrë është nga mirë sa vetëm. Më se më koj, më se më bugat si kuqk. Në duh me djeg dikush, dequne. Allah hile des. Pasha shpirtin e nënës, unë ja kom fol shnetën, ja kom fol leshnat edhe gjakun këtij veni, unë e des, e ju rrnoni, veç më pështufshi më sabit. Mojen men në njeri, kje me pos muhabet unë e ti. E qush. Po vje keq, po tash Keq luft. mos vje keq, lufta, lufta, veç dasht ma pa mish nuk bua sabit. Nuk janë veç fëmija e tu, po ki fëmija krejt Kosovës sabit. O, Hajde, hajde ka dole burra, po shkojna po drum. Ec, quajrush edhe mos të më kukat, mo, mos të më kukat. Këty në herë edhe pishtole bojshe. O, ma si bota nonën që bojsha unë. Haj, me bet, haj, o, kanë me na prej. Shkoj, ajrush, se jau qiu në unën pazhori, voni. Ka dole. Pasha zot, hej, o punkti Milonit dhe Dragonit, alo. Tu. Po ti Milonit i Dragonit u kon, sot këtu po i ka pshu natën ka Po kokë. edhe që tash ajo qiu në unën gongë, me jerë, me jerë. Po, era shkron për Po me. jera mish, mish të pjekë, ka djeg Milonin e Dragonin. Jau qiu në unën e mër Allah, e mër Rabbllona. sot Jau palim mirë. homsha, gumat, jau O, sot homsha. palim mirë. Qam, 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 të shoh Milonin e U, me Dragonin. qua, bre. Të shoh të përzheti herë të më rritet kjo zemër. Po se apo do me na marrë qafë. Po çfarë qove me A dhe që na mysin në snajpera. Ua nuk duh me dek dikush hajroj zdesu një boll, mo mos më ku ka që si gru e kje që më ke bu. Po, mos kesh, mëre, mos kesh. Po Remze, mos del se po të rrug një snajper. Shko, snajper, ka se u ka qinë në Po, unë Remzi, apo të buhet zemër, a Aj, marrë se duhet me qu se ky patriot. Ajo, që më buhet, ajo, mua në në një uq. Daviri bre pička ti mater. Kako si bre? Dođao. Nema, mi je bom bom mnogo. Dođao. Da, da, idem, idem odmah, evo šefe, idem, idem, evo, vrata tamo. No. Çka po? Çka po Remze? Remse çka? Qa thanë? Remze. Çka po? Remse? Milon, me Miloni fola. Çka tha? Qollish në në një qif. Qalli Qu, Çka? qu, sabit. Qu del. Qu be Sabit, jo s'kam, qu. Qu del. Jo. Do që o bre! Sabit. Pa ty ti. E, edhe she fëjtëm. Qu, qu, qu. Shumë bre kapuqe. Qu, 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 Shumë kapuqe. Shumë bre kapuqe. Shumë kapuqe. Po shpirtin e lëmë Sabit si del, po shpirtin e lëmë. Shumë bre kapuqe. Sabit del vëllaut, këm, se i vyt qashtjes me. Po ty ti. Sabit i vyt, hajrush, që del, Sabit, se di që e ki djolin, se ki të bëm synet, ta bëj synet, ta martoj, me krush që me krej që del. Pse s'më Qu pasha? po shpirt, qu po shpirt. Ty të ka thirr. Ty të ka thirr ty dil Remzi. Dil Remzi llovja mos ta merr Po, qof. Qysh jeti ajro? Kur qysh jam në smutje. Me po vere ka i kitë vesht. Këtë la me këm. Po vallahi. Qu, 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 Po, po, I dek, i dek, del ajro, Po, nuk u qaj. Remzi. Po, unë i dek, i dek, ti si vin kur qo qu se pesën e ki pa ta maru një përmendore me sabitin të grohë se ne. Pasha zotin ky çika çka me ta qit. Burra, sa shpirtin e nuk nësi duket me do një unë, se unë nuk e bën unë i vyt qashtjes, i vyt. O, mos koj. I vyt qashtjes. Do që o bre! I dem, sa vejtem. I vyt Kosovës, unë i vyt Qu penica po thot. Doja jote u ardh. Po den, doja jote me shkije të dera. Doja të ka ordha pa te. Po den, valla. A çka të doja? Një të kapuqin. Edhe thuj Remzia jam. Remzia, thu jam Remzia, për qaj. Hajde, hajde, hajde. Shkon qafe doja. Hajde. Hajt. Hajt, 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 hajt. Shpesh! Shtoj! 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 Lavdi. Lavdi. Pas ka mushë dhe ma e mangë. Bravo, si shpeshin i gjindemi këtu në vendin ku është zhvilluar lufta më e madhe që mahet në men në histori luftës së Kosovës. Unë, e dini, Remza, deputeti i Kosovës, Hajrushi, se të është Ju përshëndes. fytyrë publike të kryetari i komunës edhe Sabiti, ë, menaxheri i lartë në KEK. Këtu është ku pazar vllazni. Që kë afrimi, Hajrushi, Sabiti edhe unë kem luftu me 13 tenka edhe 27 pjesë kavera. Mue më ka lyp Milani edhe Dragoni, janë konë dy shkije se unë jam Ja, dy qetnika të flestin konë. Flesht, pa luftu me më ngrau me mjek. Po pasha shpirtin e nonës. Pazar, pazar, s'kam se ju flas, luft që kënej, luft që kënej, Sabiti, qanej, me snajper, ju, ju më shoj ke ju qi. Edhe me bomba. Edhe me bume, sa që më i ke gjujke. Kë me Gulinov, ajo rëzulloj. Blosht, blosht. Qysh e diq afrimi, afrimi o kon drague. Kë me dek, kur jo, se kë qëtu qofën ja ka thy shkaut. Krap, krap, si në filma. Po, janë zënë ndajen. Veç ka partit, aferim. Tha dola, tha shtyben dola se dojsha me dalë, unë nuk dojsha. Shok, na jena kon. Qashtu, po. Këtë e ke me dal, këtë e ke me dal. Këtë doj ke, unë dhe isha, jo, unë, jo, unë, po qysh na ka ik pej dore, nuk e di. Po kur o iki kena lëshu onë, jena ngri, veç e kom pa të shku. Veç edhe pak. Gjueshin shkije të në to, ka mja 300 fishek, i ka hongër trupi ti, po që nuk rrëzohet deri so ja ka ngji dragonit për fyti, krap. Ata gjuj, kë furre, ata gjuj, kë furre, ata gjuj, kë furre. Nuk deq deje plosi shkon, se nuk deq. Ro heroikisht. Amo problemi është që kena mujt me ro 8-4 hero, po ka ro veç afrimi se e këna kon një herë ngusht, në harxhu armatimi, edhe në orë ushtria serbe me na nxonë gjallë. Besoni, mu harxhu bumet, s'dita që kam bëj kom po një 4 kepë atë, me kepi kom gju vend bumeve dhe i tuta, tani mere fjalën e. Ma kishin pas shumë një letër, këta farë qena më mlyp mue. Unë e rresha në hamor, armatim, dej në fyt. Këta ma u mojsh logjistikën, veç në aty më kallzeshin mu, mi jepshin dhonat me hart, me krejt, veç dalsha pja tyt. Se e mojshe pozitën. Edhe bëjsha planin unë, tap tap. S'ka aty, jo më shkrim pas shku që atje, më pas gju pi helikopteret, më pas gju shkijet. Kë dhe Që atje kthehet, që që aty, bash që aty, pa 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 pa, jëm shtri një herë për të, këtë që të krejt. Edhe jem que up, këta di që tash, o, s'des burri, a? Qashtu. O, atë e kom ka bumën që të pap, e kom gju që shto e kanë këthy apet bumën për zdyti. Këta ma tha se të my ti, hajrosh. Kthejmi bume. E të kthejmi bume të kapi për zdyti të gjuj kompanjollën ja kësha pas qi. Që nona kësha pas gju në tokë. Thash s'ke po, thash ti shqiptar me shtatë zemra. Gjuj ke Sabiti edhe Remza si drague. O, na në bre, a, për hajr bura bre. Flamurin që shto hese e kështu. Edhe kur kongën, kur kongën se kemi nalë. Edhe kur se nuk e një veç, olele majko, olele majko, olele majko, ko ishin shkijet si me kun gicat vëtër. Shkojsha me kallash që shto se nashta pe... Me kallash që qështu, se ky edhe i got, ta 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 ta. Oj, Kosovë, në shpërjetë, oj, Kosovë, i lona jam. Ta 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 ta. Jes ka nevojë, se këta thanë ti e i got, tha. Ushtri, ko ushtri. Që që kë? Pasha zotin, Pasha shpirtin e nonës. E sot? I kina shkatërrue. Sot jena qu pesh. Edhe Me tëra të mirat. Sot llau llau se një. Momentet e fundit të vdekjes së shokut tonë të lavdishëm, Afrimit. Lavdi i qoftë. Doja ju bo se vetë që ky dha shpirt. A u konë që ashtu ajo? Qashtu kallxo. Se e qej kryet ky se ky i madh. E po tha Afrim ta pas ka zonë dojen peng policia. Tha dojen tem që du mas shumë tim bëhet, tha po. Tha ku me shku me morë dojen e në harxhu armatimi. Ky doshti me dal, ti doshti me dal, u doshta me dal, ka më s'del. Na ka iki që është edhe kë ma herë kur u shku atje, që janë qëtë për fyti, u i kum po 50 c pa plume e ka njep. 300, bre çfarë, A 300, po. O, zote, hajre bo, se... Edhe Veç e plasë. Qysh ja ka Për me ngjit plasë, ati e shko që është edhe kthye na ka kthyer neve knena edhe ka bo. Kosovë! Kosovë! Aj, me det hajk. Edhe shumë komp, normal. E nxjerrë flamurin pe xhepi që shto e maj këtë nalt edhe qashtu deq me dorë. Qashtu edhe dora i pat mirë, qashtu se një drejtu. Sot maj lumë të shakon të shadek, se që jemi gjallë. Edhe unë, bashkë. Po? Kisha jep miliona me kun në vendin e tij, po Se se normal. Allahu e pas ka shkruar qështu, e ç'a me bo. Normal na po i gëzojmë dhe të mirat sot, po vallah. Po çfarë lufte o shku sa plumi ky trop. Po çka që Inshallah e gëzon ky millet. Inshallah gëzon e na i kem punë tona, faleminderit respekt televizioneve tuve që ket. Qofshi hajr, mirë I përgëzoj gjithë Ditën e mirë dhe e faleminderit me të shumë që keni ardhur. Lufta halon nuk na, lufta vazhdon. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Hajde, Sabit, hajde.